Se po e bën? Kur po ti e ke bo, ti më ke qitë poshtë, ti më ke qitë veç me ofendime. Ti më më ndjekësh. Po ti nuk e ke bërë, ti në këtë shtëpi me ofendime. Të kam thonë se më ka zënë gjumi, natë kam thonë vajzë nuk e di me ka je tu folë, nuk e di me ka ke punë. Të kam thonë nuk jam njeri i tillë, kujdes me mu mos du me mungu respekt prej teje. Sepse nuk e kontrolloj veten pastaj kur të më ofendosh, nuk di se ç'a bëj, nuk jam mësu, nuk jam degjeneru ndonjëherë. Unë nuk jam degjeneru ndonjëherë. Kaq po them, as nuk ja lejoj vetes kujdes kur flet me mua. Nëse s'do me fol. Ti të bëje mikrofon tim, mos të bëje. Nëse s'do me fol, mos më fol. Vazhdo jetën tënde, ke jetën tënde, je ti përgjegjës. Mos ki merak për atë punë. Po kam shumë. Po mos ma bëj fare po këtë mos mos më bëj pra. Pse do mbash ti? Ke ti në gjë të një detyrim ndaj meje do mbash ti, s'më mban ti. Sa po e the, sa po e the. Mos më jo, po them mos ki merak për atë punë. Ki merak për ato që ke bërë ti, edhe për ato hapat që ke hedhur ti me mua. Se Ore ça po thu ti ti deri tani ishe tu fol mirë tani hapat hapat e shkatërrimit ti ke bë. Nuk i kam bërë unë. Ti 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 ti. Ti ke bë, ti ke bë. Se më ke bë me u ndje mashkull dhe më i poshtër. Asnjëherë. Ti më ke bë. Ti më ti ma ke bërë. Ti ma ke bërë. Kështu që dorën e shtet mirë po. Ti ma ke bërë. Ti ma ke bërë. Ti ma ke bërë. Ti jo ti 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 ti. Unë kërkoja dhe në momentin që unë unë thash që kur unë thash kur unë thash që më ka ndodhur. Unë isha çu jo, po me gjithë divan të kisha ardhë atje përpara. Me gjithë divan të kisha ardhë atje. Kur? I kisha la. E, ma... Ma tek, tek ajo, tek të takoja, ore, unë, ti nuk e kupton këndvështrimin tim që unë kisha parë po nuk din me pa, pra, nuk din me pa, jo, nuk më intereson. Jo, nuk është se nuk din me pa, atë kam parë, mos kërko të manipulosh, mos kërko të manipulosh. Ti, ti kërkon të manipulosh, po vajzë, ti përderisa ke këtë lloj sysh, nuk jena për njëri tjetrin. Ja, shikon të këtë ti.